Ramushi është faktikisht një kryeministër i cili ka me vetë vetën, ka dhe shumë kryeministra tjerë, po sigurisht që të nivelit të ti, jo më të vegjel, për bashkë të nivelit të ti, për shkak se kur kanë arritur... Pak se fështirë është me faktu. Jo, që pëta spjegojnë për një minut, për shkak se aj vete thëtë, aj dhe aj vete vërtetën, për shkak se kure kanë bo koalicionin qeveritar, partit të cilat janë pushtet, kanë marrë një vendim që duket që është i shkrumë dhe që duket për zbatohet shumë mirë, që se cili prej, se cili kryetari partiz vetë ka të drejtë që t'i emëroj ministrat... Por e është pjesë edhe, marveshës koalicionit, po. Po që kjo pi vjen, në emrimin e ministrave, se cili kryetari partiz që është në koalicion, është kryeministrë.